Kryeministri Edi Rama mungoi sërish në seancë plenare duke shmangur për të dytën herë për balljen me opozitën, për takimet e tij me ish-zyrtarin në FBI-s Megoni Gëll. As Sali Berisha nuk ishte në sallë, pas përjashtimit javën e kaluar, por demokratët ndoqën të njëjtën strategji duke bllokuar foltoren me insistimin për të zhvilluar mocion me debat. Korrupton Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vetëm e vetëm që të realizojë ëndrrën e tij, eliminimin e opozitës, ja, mungon, fshihet, ka frikë t'japi llogari dhe prandaj duhet t'i nështrohet një mocioni debati. Nuk ka asnjë zyrtar shqiptar i cili t'jetë në hetim nga organet lizbatus amerikan. Qëndrim nuk ndryshuan as socialistët duke mos lejuar me forcën e kartonave që opozita të diskutonte mbi përfshirjen e Ramës në këtë çështje dhe takimet e tij me ish-zyrtarin e FBI-s. Takimin e rendit të ditës, kush është pro? 39 vota pro, kush është kundër? 66 janë kundër, atëherë bie kërkesa. Dy grupimet në Partinë Demokratike u shfaqën të sintonizuara në qëndrime. Kush po gënjen? Po gënjejmë ne? Po gënjen FBI, po gënjeni ju, ofrojni qytetarëve shqiptar të marrin vesh se si është e vërteta. Unë nuk besoj që juve mund të fshiheni përjetësisht. Javën e kaluar, heqja e fjalës së gjysmës së deputetëve të parlamentit ka qenë antikushtetuese. Në mungesë të Ramës, Gazmend Bardhi nuk pranoi që interpelancën e kërkuar me kryeministrin ta zhvillonte me ministren Spiro Pali. Unë nuk pranoj të bëj interpelancë përsërisë me hijet kryeministrit. Problemi është pse për një veprimtari kriminale të kryer personalisht nga Edi Rama, tenton të keqë përdor një zonjë, që në rast konkret është ministre, dhe të shihet pas fustanit saj. Thriller, trillimesh dhe manipulimesh, politik për dy aspra dhe liksi njerëzore, gjitha për një qëllim, krijimin e një realiteti paralel, që edhe nëse nuk e beson njëri, ta përdorin për të jetuar vetë, si mishërim i xhenetit të tyre të djeshëm në qeveri. Një tentativë e Bardhit për të penguar ministra që të vijonin me rendin e ditës, i kushtoi demokratit përjashtimin nga seanca. Zoti Bardhi, jeni përjashtuar nga seanca plenare. Opozita u përposh me forma të ndryshme të bllokonte seancën. Kur ishte e qartë se diskutimet për rendin e ditës ishte e pamundur të zhvilloheshin në kushte normale, socialistët kaluan direkt në votim. Për ata që u gjetën të papërgatitur dhe nuk ishin prezent, menduan të votonin kolegët e tyre.